Jemi sërish në studio dashur miq për të vazhduar tani edhe me misafirin e radhës. Do të flasim për një libër me hulumtime arkeologjike sa i përket trashëgimisë së kësaj të fundit në strehës së Suharekës. Është profesor i latinishtes i cili ka bërë hulumtime të shumta, por po ashtu ka punuar edhe me media të ndryshme si ajo BBC-s e shumë të tjera. Kështu që për zbuluar më tepër se çfarë ka hulumtuar ai dhe çfarë le të themi gjurmime arkeologjike kanë në trevën e Suharekës dhe shumë të tjera, kemi shumë kënaqësi ta kemi këtu në studio zotrin Fadil Bytyçin. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Përshëndetje për ju, stafin ju dhe televizionin tuaj, shikuesit e juaj. Faleminderit shumë, kënaqësi të kemi këtu. Si janë, keni nisur mëngjesin si janë zakonisht? O zgjova pak më herët. Duke pas parasysh se unë jap mësim edhe në gjimnazin Loyola Gymnasium, edhe drejtoria gjimnazit patën mirësi që të më lirojnë për 2 orë, kështu që do të kthehem sërish për të vazhduar mësimet atje edhe për një 4 orë mësim. Sa do na falin zën sa që do ta kem profesorin për pak orë. Edhe ne i falenderojmë shumë, por po ashtu nuk ka greva ande apo jo? Se me këto grevat e fundit jemi bërë kështu. Ne jemi gjimnaz privat, një asociacion jemi në realitet, ku prej vitit 2005 vazhdojmë punën në Prizren, aty në Prizren e Gimnazion. Ndërkohë sot po ashtu dhe flasim për këtë libër, nëse mund të qëmë kështu, se një hulumtim arkeologjik të cilin ju keni bërë, trashëgimia arkeologjike e trevës së Suharekës. Qëfar ka treva e Suharekës? Në fakt, kjo është një katalog nga një ekspozit të cilin e kam pas ditë më parë, me materiale arkeologjike të cilat i kam hulumtu në një periudhë mjaftë gjatë, dikun gati 38 vite që kam punu në këte profesion. Në faktën jam historian i kohës vjetër, kam bërë një specializim në Universitetin e Romës në vitin 1985-86, dhe duke u marrë me historinë antike, rrjedhimisht arkeologjia është e pandashme prej saj, dhe s'mund t'jesh historian i periudhës antike nëse nuk ke edhe qasje në njohurit që kanë të bëjnë me arkeologjinë. Dukë një spikti fakti, unë që në vitin 1983 kam bëtu shkrimet e para për disa hulumtime që i kam bërë pikrisht e fillim i saj, ose fillesa saj ka qenë në vendlindjen time, ku për një lokalitet që njët me emrin Hisari Kastërci, dheri në atë kohë, askush, asgjë s'ka ditë dhe as një shkrim, askun s'ka egzistu. Dukë qenë vendlindja ime, duke unë njërë me këto gjatë studimeve të mija, unë kam pasë aty më shifë dishka, unë kam pasë e to kam shifë dishka aty. Dhe gjatë punimit e tokës, njerëzit që punonin tokën, korreshtja ime profesionale me shtyri që të shkoj pranë tyne dhe vazhdimisht gjeja artefaktet e ndryshme. Dhe aja kulminantja ka qenë gjetja monedhës e arit e perandorit Arkad, cilën me këmësi ja këmë dhuru Muzeut Kosovës dhe aja ruën si një artefakte që mushëm. Dhe duke njohtur gjuhën latine, e kuptova me njerë mbi shkrimin e saj, se pasaj monedhe dhe e dëshifrova dhe e redova. E dije se... Pra ndaj edhe e botova në gazetën në Rilindja të asaj kohë. Ka qenë një nismë si shduket shumë interesante, apo jo e gjithë këti hulumtimi dhe dëshirës për të gjetur edhe më shumë të tjera, apo jo? Pa tjetër. Pikrisht motivi jem për të hulumtuar edhe më të tjene të tërë treve në Suharekës ka qenë në ky, për cilë një fola më parë. Treva Suharekës shtrijet në pjesën lindore të rafshit e Dugagjinit, që në periudhën antike ka pas cerealet e ndryshme të kulturove bujqësore dhe komunikimi për mes luginës e drinit e ka bërë të mundshme dhe qasjen me pjesën mediterane të kulturave të popujve të asaj kohë. Pra ndaj edhe është një treve cila më shef në vete mjaftë shumë lokalitet arkeologjike. Mirë për nuk janë hulumtu të gjitha. Dhe gjitha këto materialet të cilat unë i kam botu në këte katalog, janë materiale kryesisht gjetja si profesore, pjesa dërmuse tyre gjendë në Muzeun e Kosovës, i kam dhuru edhe shumë monedha dhe artefakte tjera, prej bronzit, monedhat Justinianit, perandorit Justinian,
Justinit, Tarkadit, etë tjera. Kemi edhe këtu, apo jo? Po, pikrisht ato, ajo është monela e arit e Justinianit, të cilën edhe këte e këmbëllan Muzeot Kosovës. Ju vjen keq? Materiale arkeologjike të ndryshme, por duke pas parasysh faktin se këto nuk janë për t'i mbajtur në kuptimin e koleksionit privat, unë ja kam dhënë muzeut dhe muzeu është vendi ku e ruan të bukurën njerëzore dhe aty mund të shohë bjerën. Unë në fakt pikërisht për këtë detë të pisë ju vjen keq që i keni dorëzuar këto? Absolutisht, për kundra zi ndihem shumë i lumtur dhe ndihem shumë krenar. Ato e kanë vendin e muzej, nuk e kanë vendin të une. Normalisht, dhe jeni lundur besa edhe që i keni gjetur. Pa tjetër, sepse është një publik më i gjerë, mund të ketë qasjen e to, për t'i parë dhe për t'i trajtuar dhe i pse jo dhe hullumtus të tjerë. Unë kam dhënë vetëm një signal të parë për mes ti katalogu, sepse nuk përdu me dha shumë premtime, për jem në përfundim të përgaditjes se një monografie më të gjerë, me të gjitha këto artefaktet e cilat i kam pas në përdur, e për cilat kam shkru, por që i jenë kontë të shka përderdu në për revistat e ndryshme, tash do t'i grumbulloj dhe do t'i përsh të gjitha bashk. Do t'i bëjnë në një libër të përbasht. Nësa kjo ekspozit i prinë qati libri, prikrisht edhe katalogu. Po, i kemi disa nga fotot, disa nga ato artefaktet të cilat ju i keni gjetur, po dim që treva shqiptare në fakt në përgjithsi, në gjithë vend, kanë le themi shumë, nëse mund të aquam shumë në terminologjin, betje historike të cilat nuk janë zbuluar, sa bëhet për këtë pjesë? Për shumë, ju e keni marrë me iniciativë vetanake, por pëse nuk po bëhet shumë, pëse nuk punohet në këtë aspekt? Ashtë një thanje një muzeologut frances, Jean Chatelain, i cili ka qenë edhe drejtar në një periud kohore i muzeut Luvrit në Paris, kam pas fatin që të kam librin e ti, i cili thëtë se shekut jenë të pa më shërë shumë, thëtë por jenë të drejt, ata ruin me gjelozi gjdo gjë që shkelqen për ka vlera, nërsa hudhin si një lesk të panevajsh me antivlerat ose gjerat të pa vlera. Gjetjet arkeologjike në vlera të kulturës tonë, materiale dhe shpirtrore, qasja një shoqërije, ndaj civilizuese, ndaj këtyre vlerave, të regon shkallën e zhvillimit asaj shoqërije. Është të vërtet se shkalla zhvillimit tonë në kuptimin e qasjes civilizuese, ndaj trashëgimisë kulturore, lenë për dëshiruar. Kanë qenë iniciativat kryesisht vetanake, ne nuk mund të mohojmë edhe faktin se ka levizje shumë pozitive, sidomos nga Instituti Arkeologjisë, nga arkeolog të ri, të cilët janë ma entuziast dhe janë ma ekspeditiv në punën e ty në kërkimore, shkencore përsa i përket. Mirë pa ende, jemi shumë largë prej vendeve të civilizume, do të quaj e vendet Evropës për indimore për shemëll. Ne shumë vanë në sore kemi bërë një muzej, i cili është shumë i varfër ende për artefaktet arkeologjike, ende njerës të ruajnë në koleksionet private, duke menduar se janë vlera që kush e di se sa do të mund t'i këtheni në njësi monetare ato, nuk jënë ato e në vlera historike, nuk kanë të bëjnë me vlera në para. Përëndaj ato duhet dërzuar muzeve, ku do që jemë, këtë rast muzeut Suarekës. Një veçanti e këti muzeu është se ka fillu të vizitot edhe prej nxënësve për mes organizimit nga anë arsimtarëve të historisë, ka fillu një trend, një levizje pozitive në kuptimin e njohjes me të kalurën tonë për mes artefakteve arkeologjike. Edhe në këtë formë ju shqejme dhe brezat të rinë për qenë më të interesuar sërë për këtë kësaj pjese. Në cila treva keni gjetur më shumë materialit? O, pikrish më shumë të dhe që dominon në këte katalog është treva vendlindjes time, ko kam lindu në fshatin Kastelsk. Keni ditur më pare, me ndonit që do gjenit të shumë aty ku keni jetuar? Ne kemi pas disa informacionat që është si fmi prej disa njerëzë pleqë aty që thonin këtu ka pas sheher, kështu i theshin e ta, për i citoj, se jonë të gjithë të ndjerë ta që ndjetën. Mirë pa, askun unë s'kam gjithë në literaturë. Qështë të vërteta në një liber të një autorit, Emil Qershkov, ka romaket në Kosovë, më dha me thonë tekst titullin original, të atë në gjithë sërbëkrate, vetëme në fjali që e kam gjithë aty, duket se në një kodër të fshatit Kastërs, ka gjurëm të kulturës materialet periullës mesjetare. Kaqë. Mirë po,
pas shkrimeve të një pasnishme që i këmbane media gjatë vitet 84 dhe vitet 90, Muzeu i Kosovës në vitin 1986 organizoi hulumtime të tipit sondaj, si quhen. Dhe aty u vërtetua se kemi të bëjmë një vendbanim shumë të lasht, që ka materiale, se kultur materiale që nga epoka e Neolitit, që i bje dikon 2500 vjetë për epokës sonë. Edhe 2000 tash, dhe më thanë, këvi lokalitet i vjetër 4500 vjetë. Por që është vërteta, Suare ka një begatit e madhe arkeologike. Janë, edhe këtu në katalogi kam evidentu, janë dikon mbi 20 vendbanime arkeologike të pahullumtuara, ndërsa vetëm 4 janë të hullumtuara. Dhe është zoti që institucionet përkatëset dajnë mjetë financiare më shumë për të ndriçut kalurën tonë për mes asaj që unë e quaj arkivi më i mirë është arkivi është toka, ku ajo i runë dhe me gjelëzi i runë. E ne, detyre jonja, profesionistëve është që ti shpalosmi ato dhe të ndriçojmë kalurën tonë historike për mes tyre. E kuptem, nga ana tjetër, a po dëmtohen, le themi, këto gjithë këto fakte historike, gjithë këto mjete historike, për shembull me ndërtimet e reja, ose fakti që nuk janë zbuluar dhe ndoshta aty ndërtohet një ndërtesë më. Kemi një rast eklatant kësaj, po që për fat mirë ka përfunduar mirë. Në një fshat aty afër Suarekës në Peçan, derisa ndërtonin, kishin fillu në themelet e një shtëpije, aty e gjindat një stel, e cila vërtit ka një rëndësi shumë të malë. Pse e tham këto? Sepse ajo stel e ka mbi shkrimin latinisht, unë më ta po, si e kam parë, kam dëshifru, po pikrisht është ajo, me një mbi shkrim latin, ku e ndjera, se ka qenë vajza 15 vjeçare, e të cilës ja kushtë nëna vetë, emrin komplet, emri nënës dhe i vajzës është komplet emrat korpusit i lirë të emrave. Shkrimi u latin. Qka jep kjo me kuptu? Kjo jep me kuptu se shtresa lartë, se këto s'ka mujt me i banë të varëfërit, por pjesë aristokratike, shëqërisë dardane, pas pushtimit rëmak, fillon një farforme, procesi gradual në shtresat aristokratike, por jo në shtresat e gjëra i romanizimit të tyre. Prandaj, mirë po kanë rujtë ato gjunën për mes emrave. Dhe kjo kishte një rëndësit madhe. Dhe pasi e kom hetu këte, se kjo mund të shkatrohet ose diçka të ndollë me këte fatin e kësaj stele, kam intervenu të kryetari komunës, zoti Balimuar Remaj, dhe kam thonë të lutëm ndërmerë diçka të shpetojmë qite, se njerëzit njo se kanë aversion dhe këtyre gjera, por nga mosdia e vlerave të tyre, mund të shkatrojnë dhe normalisht kryetari ka organizu dhe sot për fatmi që gjendet në muzeu në Suarekës. Mirë, këtë katalog, si që tamë është i vogël, por që për përgatisni diçka me një vëllim shumë më të madhë që me qenë se ju s'keni gjetë informacionet të tjeret, kush janë të interesuar me pas një arkiv të informacioneve. Kur planifikohet, realizohet, apo ende nuk ka diçka? Drejtë me tha, jam të punu. Nuk mui me dhanë fartë prognozë kohore se kur, për jo shumë lagë, shumë shpejt do të dali, sëpse unë kam edhe obligime në gjimnazin Lejola, pastaj me gjimnazin Lejola kam një projekt që e realizojme në zanës studimor në Romë, ku me 50 në zanës gjdo vit shkoj në Romë, për të materializuat e një orita historike dhe të gjuhës latine në monumentet atje që ka shumë. Duhet shtoj këtu edhe diçka se kjo ekspozit të cilën veç e kam bajt një muaj në Suarek, nga një tetori jam iftuar që këte ekspozit të dërgoj në Tetov, në galerinë e arteve të Tetovës, sepse njerëzit e kanë pa përfaqësues të kësaj galerien me rastin e hapjes ekspozitës, ishin aty dhe si pas fjallëve ty në ata u impresionuar, dhe kjo nga një tetorit dhe tjetë atyë. Nuk dua ta keqë përdori këtu emisionin e juaj, por dua të falenderoj sidomos organizatorën e ekspozitës Zënjushën Drenojeta Berisha dhe dizajnerin e këti katalogut, unë e quaj gjithmonë maestro Refki Galopeni.
Pa tjetër, normalisht, i përshëndesim, i falenderojmë edhe ne. Ndërkohë, si e sheh vlerësimin që ju bëhet ju personalisht me gjithë këto zbulime, në qoftë nga institucionet, qoftë ndoshta edhe nga njerëzit? Po, Doren Zemer, mas luftë ka fillu një interesim më i mirë. Dhe kjo m'jep një farë kurajo për të punu edhe ma të tje. Ne që kem punu në këto fusha, dhe më thonë, ne nuk e kemi mri majën. Ne jemi vetëm nismëtarë të tjere. Dhe rrugtimi i shkencës është rrugtim një aftë i vështirë. Për jonë generatat e reja, për dalin arkeolog të ri, për dalin historian të ri, për dalin njerës të cilët vërtet i kuptojnë vlerat e kulturës materiale dhe shpirtërore të popullit tonë. Ato duhet të dhënë shpirt, atyre duhet të dhënë, si të thuash, mundësi që sa më tepër të kenë një shtrirje, jo vetëm horizontale, por edhe vertikale të hulumtimeve të tyre. Kjo për faktin se historia jonë po devalvohet prej çarçeve të ndryshme, do t'i quhesh me një siguri të madhe antishqiptare. Vetëm një fakt të marmi, i marmi popujt fëqin për rrethë. Qësh pretendojnë me i marë herojt tanë? Qësh pretendojnë me i marën kulturën tonë materiale? Jo thamë edhe një gja. Me djetra, djetra kisha dhe manastirit, cilat sot, ma dje dhe në UNESCO, jenë të regjistruara në emër të sërbëve, pa dasht që ta nënshmoj edhe këtë popull, me gjithat e vlerat tona i kanë marrë ata. Nëse gërmojmë themelet e tyre, në pikpamje arkeologjike, dalin ato që janë kisha mesjetare, edhe kisha të periudhës antike zvonë, në të cilat par praktikisht kanë qenë shqiptarët ata që i kanë themelu. Ose do theja, që për shembull në Kastërc, ndodhet kisha paleokristiane, po thuje se unikat, me asi tri apsi, profesionistët e kuptojnë me siguri që ka e në këto apsit, që është një ras shumë i rallë në krejtë Kosovën, e aty s'ka absolutisht gjurë më slave. Absolutisht nuk ka gjurë më slave. Ajo tipike një kish paleokristiane e periudhës se formimit e kombit shqiptare. Falë një etnisë shqiptare, se kombet e mara. Mirë, zëtëri Vitiqi, në dëdonën shumë të vazhdojmë në këtë bisedë, sepse në duke një rrugtim shumë interesant me gjithë këto fakte historike, mirë po koha e limituar. Ju falenderojmë shumë që ishit këtu me ne dhe vërtet kënaqësi që ju kishit. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësia ime gjithashtu.